Hoxhë ndrum, një ndër emrat e Allahut është pranuesi i lutjes, apo? Po, El Mujib. El Mujib, po. Çfarë kuptimi, kështu një sqarim po kësaj këtij emri? Po, lidhshmëria e emrit El Mujib i bie për ata të cilët lutën. Po. Emri El Mujib, pranuesi i lutjeve apo i duave, është emër i Zotit dhe cilësia e Zotit është që i pranon lutjet. Emri i Allahut subhanahu wa taala El Mujib tregon se Allahu është afër. Allahu dëgjon lutjen tonë. Bile Hazreti Omeri radiallahu anhu ka thonë, nuk e kam dertin a përgjigjet Allahu në dua. E kam dertin a më duke bo dua. Së në që ke shumë rëndësia. Nuk e kam dertin a përgjigjet Allahu, sa Allahu ka premtu. Ai është i cili i përgjigjet nevojtarit. Emmen ju gjibul mutarra i dhe daa. Ai është i cili e pranon lutjen e nevojtarit. Andaj Omeri radiallahu anhu, kush është Omeri radiallahu anhu? Ka thonë, nuk e kam dertin a përgjigjet Zoti. Në kontekstin që Allahu është poseduesi i pranimit të lutjeve. Sigurt është ajo punë që përgjigjet. Derti jam është, a jam duke bo lutje. Kur e dim që një Zot me emrin El Mujib, pranuesi i lutjeve me emër, ata shka në ngel neve? Neve në ngel vish me bo lutje. Neve në ngel me bo lutje. Mirë po lutja duhet të kese regula dhe ndër ata është shembull mos me kërku prej Zotit ndonjë haram ose o Zot stakfurullah të mos të se të kem diçka zina, shembull zina. Unë shpasher bëj hajgare me xhamatin aty në xhami. Kam sikur me thon dikush ndonjë shka posedon lon narkotike, me thon o Zot, ma lehtëso ta bëjnë zeza, po thon në për kufi edin. Po që është jashtë logjikës. Ose ka thonë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, dikush me kërku prej Zotit ndërprerje të lidhjeve farefisnore. Me thonë o Allah, mos u pajtu kur me xhantan. Këta nuk përgjigjet. Andaj nga emrat e Zotit, El Mujib, ai i cili përgjigjet lutjeve, është inspirim për neve, nxitje për neve, që ne mos ta neglizhojna lutjen. Do neve në ngel në çdo moment me bë lutje. Andaj këtu emri El Mujib i ka dy kuptime. E para, El Mujib, që Allahu pranon lutjet, dhe e dyta, neve në ngel vetëm me e thonë lutjen. E para, Allahu e pranon lutjen, e dyta me kuptu që Allahu është afër. Bile, sahabët kanë ardhur te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kanë thonë, ja Rasulullah, që i pranon lutje domosdoshmë. Ja Rasulullah, Allahu ku është? Ne kur i lutmi Zotit, ku është? A na dëgjon Allahu, duhet me vikat, me thirr me Zot të lartë. Ka thonë Allahu subhanahu wa taala ka zbita ajet kuranor. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Kur të pyesin ti robërit e mi ku jam unë, kur ata bëjnë lutje, thuaj atyre unë jam afër. Ju përgjigjem lutjes së tyre. Andaj edhe këtu ka ardhur El Mujib, ujibu da'wata ad-da'i, i përgjigjem lutjeve të tyre, i pranoj lutjeve të tyre. Andaj emri El Mujib e para është që Allahu është i gatshëm, e dyta Allahu është afër. Ti më kon në Amerikë, më kon në Mekke, Allahu është i njëjti. Ta dëgjon lutjen tonë. Normal, sharaful mekan, ndershmëria e vendit ka rëndësi, ka vlerë. Mirë po, Allahu subhanahu wa taala ta dëgjon lutjen tonë edhe në Amerikë, edhe në Alaskë, edhe kudo që je. Ti Allahu ta dëgjon. Andaj emri El Mujib është bile afër emri tjetër, të natë në emra El Qarib, që është afër. Mujib pranuesi lutjeve. Nuk është rastësi kjo. Po, El Qarib. Çka i bie El Qarib? Afër. Allahu subhanahu wa taala është afër teje. Ta dëgjon lutjen tonë, për shpëritjen, që ndoshta unë edhe ti këtu në studio jemi tash për momentin. Allahu subhanahu wa taala në moment kur unë heshti duke bëti pyetje unë muj mi për shpërit në vetvete me buzët e mia, Allahu e dëgjon, dhe është afër. Duke ditë nevojën time çka kam unë tash. Andaj, o ti i cili ki në nevojën po drejtona. Di që Allahu është El Mujib. Ki nevojë për evladin tan, që Allahu ta drejtoje. Ki nevojë për riskun tan, furnizimin tan, Allahu do të përgjigjet. Ki nevojë për bashorte. Ki nevojë që ta rregullojë Allahu statusin e jetës tane. O vllai dashur, o motër e nderuar, lutë Zotin, krijuesin absolut, i cili dëgjon dhe është afër teje. Andaj Allahu subhanahu wa taala tha: "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an." Kur të pyesin ti, robërit e mi, ku jam unë, mi u përgjigj lutjeve të juaja, thuaj ai është afër, i përgjigjet lutjeve të juaja. Allahu na lutë Allahu çdo nevojtar,
Allahu t'i përgjigjet në lutjen e tij. Allahu çdo njeri i cili ka nevojë që Allahu ta furnizojë me evlat, me pasuri halal, Allahu ta furnizojë në këtë muaj të shenjtë, ya rabbel alamin. Amin, amin, amin.